Ky është niveli që kanë arritur ujrat e zeza në bodrumet e ndërtesave. Thellësia njëjtë është edhe në depot dhe garazhet në rrugën Bashkim Femiu në Arbëri të Prishtinës. Kjo gjendje erdhi si pasojë e shembjes së këtij trotuari që ka zënë pusetën. Nga kundërmimi po pësojnë edhe bizneset në këtë pjesë të kryeshtetit. Këtu nuk po ka konsumator, mishteris po ka, dhe na jemi detyruar kështu shpeshe me qëndru, dhe nëse vazhdon kështu, nëse së ndërmerë komuna po i sjellë si me rregullu kanalizimin, atëherë jemi detyruar me çi lokalin. Kurse, banorët e kësaj ane po thonë se lagja atyre po bëhet dita ditës e pabanushme. Jënë duke u pasivizu gjitha garazhdat, kanë filluar edhe era të kundërmojnë gjithë banesat. Kemi kontaktuar me komunën, komuna ka thonë dëni të kontaktoni me ujësielcin. Ujësielci prap ka gjuaj të përgjësin të komuna. Bile këta pondijen edhe të rizikuar. Jemi duke u friguar me shkoqen e ndonjë epidemie. Kurse, drejtori teknik i ujësielcit të Sokol Gjafa i tha klanit dhe përmjet telefonit se janë të informuar me gjendjen e krijuar në këtë lagje, por për të intervenuar këto janë në diskutime me komunën për shkak të terenit të papërshtatshëm dhe të ndjeshëm për punë.